Në përca shkallë të bukura, në bërë një tunel të bukur. A do le gjoha këtu në tërbaq, sepse vënd malor normali. Pas kanë këtu, gjeje parë që shikojmë, një qezëm me flamurin e Shqiponjës. Një sekundë sa ta shikojmë bukurin që ka. E vlerësojmë edhe lëvizim më të lartë. Edhe nga ana këte, kemi kjo është shkolla. Jam në rinia këtu, që ka 27 veta edhe kishte 207 banor këtu, rinia këtu që është mbledhur. Kjo këtu është shkolla, Iris? Shkolla e Tërbaçit. Funksionon? Jo, nuk funksionon tashmë, se duke qenë se banorët kanë lëvizur, dhe normale që nuk ka kush vjen në shkollë, si që shikoni edhe është shkatëruar me sa... Po e shikojmë të gjithë. Sa duket vend perfekt për të fjetur kur të dhëm balek. Kurse nga ana tjetër këtej, ka qenë me shumë histori, se shkolla e Tërbaçit ka pas historinë e saj. Normale ne nuk mund të futemi tani në detaje, por gjithsesi ka pas historinë e saj dhe të po të vjen edhe të mësuesve që kanë qenë në vitet 1900, domethënë numërohen që nga fshati i Tërbaç kanë dalë 10 mësuesa në 1900 e pak. Pra është një arsenal i mirë për periudhën që ishte në ndim të gjuhës shqipe edhe të mësimit të brezave. Alim Xhelua është ta njini. Alim Xhelua ka qenë, do më thënë, ka marrë pjesë, ka qenë nga kryesorët në 1924, krimin e qeverisë Fanolit, pavarësisht se zgjati 6 muaj, për ishte një qeveri, do më thënë, qeveri demokratike, qeveri e mirë për kohën që mendonte për popullin, pavarësisht se erdhën situatat e kohës. Ka qenë, do më thënë, ka qenë dhe i burgosur nga, në periudën e Zogut, vinte, do më thënë, lëviste në gjithë vendet e Europës, ka qenë dhe jashtë, domethënë jashtë Shqipërisë ka luftuar në mbrojtje të popullit të thjeshtë, njerëzve. Pra dhe shkolla e ka emrin Halim Xhelo. Halim Xhelo. Po pse i burgoste këta të vendit të Tërbaçit? Pse i burgoste? Ishin kundër, domethënë ai ishin kundra atij lloj regjimi, domethënë asaj. Ai, domethënë unë e thashë ka qenë 1924 kanë qenë me Fanolin, domethënë me krimin e shtetit me Fanolin. Super, e kuptova, sepse jo, po shikoj ca dinamika, se janë pro, se janë kundër, e kuptova, doja... Do të dini që tërbaçiotët kanë qenë, tip ka qakësh e kanë qenë të lirë, tërkozë, edhe nuk e kishin qef regjimin. Për shumë, ne kemi, do në historie e ti është që u burgos nga jo. Kemi gjithmonë, kemi qenë kundër nazifaqëshizmit, kundër çdo lloj shtypje që i bë i popullit shqiptar. Atje më tej është Miro Tërbaçja. Miro Tërbaçja ka një legjend shumë të mirë, domethënë. Në kohën e Tanzimatit, këtu vinin, do të thonë, vinin këto të Turqisë, garnizon edhe, edhe kërkonin taksat, po populli i Tërbaçit duke parë dhe vështirësitë, sepse këtu sa do të krijojë ekonomi, nuk mund të kishte një ekonomi të mirë që të paguaj edhe taksa, e shumëta do ushjeshe, do beshe. Dhe ata kërkonin taksa, po ne nuk ishin dakord, sepse nuk ishin mundësi të ishin dakord. Edhe i kundështonin, dhe që ndodhë me vlajnë e Miros, Miro ishte bonjake me gjithë vlajnë, jeton dhe me vlajnë. Dhe në kohën kur vinë ata, gjenë të vlajnë e Miros e gjenë diku edhe komunikojnë, do më thënë që ne jemi kemi ardhur për të mbledhur takse kështu, edhe aji ishte duke, aji ishte, kishte vajtur për të piruj, e, për në bushuruj. Edhe i thot aji, po pse, ne nuk kemi mundësi, nuk ashtu. E mirë, i thot aji, po diskutoj këtë me fshatin edhe, dhe që ndodhë, në momentin që ai, se është historia, në momentin që ai vetet pi ujë, këta e vrasin pas krave, e vrasin në befasi. Dhe Miru Aqabën dhe është dhe historia, dhe kënga që i këndohet, sepse kënga ngellet në kuadrët e historisë që ajo ka. Qabën ajo vetet e berberi, edhe i thotë, berber, se ishte e vetme, nuk ishte e prindur. Berber asha vëllan, mi prej flokës ideal, se do vete të marrë hak, të vras pashandëm, të vete marrë hak për vëllan. Dhe Qabën, vetet e berberi, qetet si ideal, merë kalin, i bën kalit, merë dhe nuk e disa veta edhe ikën deri në Berat. Në Berat ishte pashaluku, Berati. Dhe vetë shkon aty vretë mytesarifin e Vlorës. Pra, jo direkt të parin, po të dytin, që ishte përgjegjës për zonën e Vlorës. Edhe i jep një plum, i thotë, për shëndet i thotë, ka marrë për një porosi, i thotë. Edhe kur i thotë, po, i thotë, ka marrë të marak për vlani, i thotë, edhe i jep dy pluma, një në balë, një në zëmë. Edhe ikën. Pastaj, ikën si furie, thot këngat. Pra, edhe kjo është historia që nuk kemi që ndo me thënë, nuk i kemi pa drejtësit, nuk i kemi duruar, nuk i kemi onepsu. Muzika.
pjesë e muzeut, por gjithsesi ne duhet të bëjmë rrugën drejt ti, që na çon sepse kjo është thjesht një pjesë. Nga që, nuk më thanë ka qenë lokal duket. Jo, jo. Asnjëherë nuk ka qenë lokal. As si viewpoint ashtu, po, po. Ku bënin kuvent, po, por lokal s'ka pas asnjëherë këtu. Vend mbledhje. Po, po, vend mbledhje. Po ai lapidari që si për atë janë se fare. Ai është një tjetër lapidar, se si që thosh edhe pak më poshtë Tërbaçi ka dëshmorët e ti dhe normale, në nderim të ty janë ngritur edhe këta lapidar. A ty të ajo pjesë të lapidari do më thënë, ka qënë një vënd ku burat e parë, po themi 300 vite, 200 vite para, deri në 100 vite para, mblidheshin dhe organizoheshin për çdo lloj, do më thënë, dhe vendosin, do më thënë, sepse ajo që ishin bashkë, do më thënë, edhe vendimet e këtoj me janë bashkë, dhe mblidheshin aty dhe jepni, do më thënë, çfarë do bëjnë, do bëjnë këtë gjithë. A qenë si kuvend, kuvend, tip kuvendi. Që në kohët e vjetra, do më thënë, e këshin atë mendimin e bashkësi. Ne 300-400 vjetë para, do më thënë, pa dhe më base më para. E kam patë sensin e komunitetit që 400 vjetë para. Ka qenë se ka pas, pasaj, amantja që thash unë, një është Konjoni, ka bërë një profesor, është në Vlorë, ai Konjoni, e kam lexuar unë. Do më thënë, ligjet e amantjas, do më thënë, e kësaj zone, do më thënë, amantinve, që ka shumë gjera lezëm. Po dhe kanuni i labëris, që ka shumë, do më thënë, shumë, dhe për mendimin tim të gjitha, dhe kanuni lek duka gjinë, dhe kanuni i labëris, janë shumë herë më mirë se sa ligjet e soqëm. Pra se po të gjoja diçka diku, i thoshte kanuni atër. Do më thënë, atër njerëzit e dinin dhe vetë vendimet i merë një njerëzit e pëton, kurse tani e merë vendimin një ose dy gjyqtar, kurse atër e mund të merë të gjithë shati vendimin. Dhe ishte shumë e vështirë ta thyej apo ta shkelje diçka. Kurse tani është më e lehtë, sepse varet nga 2-3 veta. Ose e shumë ta nën gjyqtar. Themi kur ka gjëra më të rëndësishme. Kurse atëherë e merrte vendimin gjithë fshati apo gjithë zona. Dhe ti nuk bëhet, nuk gabohet dot sepse gjithë krajina do të nuk kishe shans që të dilje apo të ishe në komunitet. Edhe njerëzit gabonin më pak. Kapito. Tani do vemi të shikojmë pallatin e pallatin shpinë muze. Shpinë muze, shtëpinë muze. Që është ngritur për vemi ta shohim atë. Hysni Kapos. Kjo është hyrja e hyrja e muzeut. Muzeu i Tërbaçit. Po, Muzeu i Tërbaçit. Kush e ka bërë, pse e kanë bërë? Hysni Kapos. Kjo është bërë, jo, kjo është bërë pas vdekjes Hysni Kapos. Hysni Kapos ka qenë në periudhën e socializmit, ishte drejtues, do më thënë ka drejtuar disa dikastere, ka marrë pjesë, në fillim ka marrë pjesë në luftën antifashiste, nacional qilimtare, dhe pasaj filloj me, do më thënë, ishte edhe ministrë bujqësie, sekretari par, dhe në momentin që ka vdek në 79 në Paris, pas vdekjes ti në vitet 80, është bërë muzeu në... Se vdek kujtë qabër? Po ai ka vdekur në Francë, thoni domethënë sipas teori kishte probleme shëndetësore, tani thoni dhe kështu. Atë gjë tjetër nuk e përcaktojmë dot. Edhe pas vdekjes tij u kushtua ky muze. Dhe këtu janë dhe rënojat e shtëpisë së vjetër aty të prindërve të tij. Sepse Hysni Kapo e ka Hysni Abazi, po me mori emrin e babait, se mbralëmsh. Okej, okay, e kuptova. Ka që ka pasur një pamje fantastike, po tani edhe nuk është mirë mbajtur, nuk është bërë. Ka humbur ajo, dhe më thënë që. Ke, dhe më thënë, ndërtuar me gurë, me pëmë. Me... E kanë bërë si palat mretëror dhe nuk jeton njëri. Ka që, po, gjinas. Ka bimi që nuk u mbajtë, këto nuk u mirë mbajtë në periudën që ishte. Se po t'ishte mirë mbajtur, për shumë, do ishte akoma funksional. Po, mase do e bëni një palat. Tani ta bësh këtë shumë e vështirë. Një hotel shumë të bukur, mase ose diçka për të bashkë. Po, dhe... Ose një lloj muzeu të funksional të sotëm. Vin këto turistë në Tërbaç. Shko, më thon me çfarë thon, do më thon edhe njerëz nga jashtë. Kishte periudha atëherë që kujdes. Kishte periudha. Jo, me çfarë thon? Po, jo, është e vërtetë që vinin nga 3 autobuza në javë. Nuk po vinin nga 3? 3 autobuza në javë, po nuk po them javë për javë, po kryesisht javët kryesore vinin. 3-4 autobuza. Vini nga Gjirokastra, nga Saranda, në duke dhe nga Malësia kanale. 4 autobuza në javë, i bje 200 persona në javë, vini këtu. Po, po. Te muzeu me një 2.000 lek shyrje, 400 lek. Jo, atër nuk ishte me, ishte falas. A, është falas. Po s'ka nësi, shiko. Po, këtu është komunitet. Edhe po tjetë falas, ata që do vinë do konsumojnë diçka, pra mund ketë operatori që shërbejnë, që japin një ushim, një gjë. Edhe gjëra tradicionale të vendit, po themi, do vijaj do haj një copë djathtë me një domate. Ti ke bërë domaten do jashtesësh normalisht.
ose një gjizë lëkure, po themi që është diçka tradicionale. Po kjo do pak përfjekje, do pak. Kjo nuk u bë asnjëherë për të qenë shtëpi funksionale për të jetuar diku. Jo, kjo u bë muze dhe këtu kishte, po themi, kishte gjetje për shumë arkeologjike të vendit. Ishte një atlet bronzi, kaq, gati 10 cm, i cili ishte, do më thënë, atlet në atë kohë që ishte i shekullit 4 para Krishtit. Do më thënë, në atë kohë, logarit që bëj, i dedikoj një... Pasa kishte edhe gjëra tjera, kishte edhe të zhvilloj periude, do më thënë. Kishte aty mbetje të këti një aeroplani që kalën, kishte një dy... Aeroplani? Po. Që karën? Që karën, aji aeroplani që është bërë një mision, do më thënë. Te topi. Ishte një krah. Ishin një dy anti-tanks, si. Edhe pasaj brënda kishte shumë gjëra, do më thënë, ato. Ishte tamë muzeu, ka foto të muzeu, po t'i gjimë, do të shkërë. Këtu jemi tek Pallati i Kulturës. Kjo përfaqëson gjithë Tërbaçin dhe gjithë kulturën që kam mbledhur ndërkohë, edhe çfarë bëjnë këtu? Well, tani ka ngel pak si gërmadh kjo. Çfarë bënin në ato kohë? Ku atë? Ka pas shumë shfaqje të ndryshme. Kur? Para shumë vitesh, atëherë kur pallati me të vërtetë ishte pallat kulture, që e pallat kulture, se tani mund të quhet vetëm një gërmadh, sepse nuk është mirëmbajtur, me sa shikojmë edhe është shumë e dukshme që nuk është mirëmbajtur. Megjithatë puna, ajo që ka qenë më përpara, sigurisht që ka qenë për t'u lavdëruar. S'është mirëmbajtur këto 34 vitet e fundit apo tani 10? Jo, 34 vitet e fundit, jo. Këtu bëheshin festivale çfarë? Krajina, mbledhë gjithë krajina, bilet vini edhe nga Vlora, ndoshta edhe nga Gjirokastra, edhe grupe nga gjithë Shqipëria që këndonin, bënin. Aty ka qenë edhe tip kinemaje. Jepë shikim. Kine ma ka bat. Po, ka qen brenda. Tani sot lejohet të futemi këtu brenda të shikojmë apo është e zënë kjo gjëja? Jo, nuk është e zënë, s'është e zënë, po puna është, jo, do futesh do shikosh, po është gjë më madh. Jo, problemi është se ti nuk e ndan dot çfarë ka qenë edhe çfarë është tani. Tani e kupton çfarë është gërmadh, po çfarë ka qenë nuk e kupton. Nga fakti që nuk ka ngel asgjë, megjithatë pamja mund të shikosh. Do të thon, duhet kemi parasysh që është bërë në një pikë strategjike, që ti mund ta shikosh Tërbaçin, si mund ta themi ne, në pëllëm të dorës. Tërbaçin shikon gjithë krainën, po ta marrësh që nga Sevasteri, Velça, Ramica, Verbasi, Matogjini, Bashaj, Mesapliku, Smokthina, Bolena, Kuçi, Kallarati, Vranishti, prapë Tërbaçi, domethënë është si një është një pikë që shikon gjithë këtë krajinë, gjithë këto pikë strategjike. Po që ka qenë shumë funksional dhe të ishte mirëmbajtur, do ishte mirë, sepse do ishte akoma funksional dhe sot e saj dite. Pse se mirëmani ju të vëndit, do në mbledi një lek, një fond, një gjë, dhe të abë një prapë si shka gjënë? Apo duhet po... Do shumë lek ta mirë bashkë. Do dhe njerëz, atë? Do. Po njerëzit do i sjell, vetëm pak marketing dhe pak... Shumë edhe ti mund na sjellësh 2-3 veta, për shumë, dhe nga bota, jo vetëm... Ta vinë, se unë u thash, hajde një Tërbaç. Welcome to Tërbaç City. Jeni të mirë pritur. Te Pallati i Kulturës. Normalisht jo te Pallati i Kulturës, se s'ka vetëm Sherebel ka këtu, po? Ta shikojmë, po sa të ke bënë erë Sherebel, të kënaqë shpirtin, e ndjen. Edhe këtu duhet futesh në Sherebel, po i prishin punë dikujt, po tani, ç'do bëjmë? Pallati i Kulturës dhe Pallati i Mjekësisë, këtu me sa duket.